Mi-a testu fucin bandomin. S'kisha preferu, me mre. Hajde se më zonët. Qa me thonë për bandomin? Jean-Claude Van Damme, jam një ti flet vetë, qa me thonë? Aktor legendar, shumë mirë që ka ardhë, brendi që ka pru, shumë brendi mirë, unë jam nështë ta brend ambasadori pari kësa jore. Edhe shumë mirë për venin, shumë mirë për brendin, është një aktor që në arritë këtë me filmat e tina. Po, absolutisht janë shumë e mirë, se aktor nivellit tina së shikanor shumë të na. Edhe... Jo, ma herët s'ku pos rast me taku, e kum taku kur erë tash, edhe keme taku prapë për djenë. Besoj që ka me orë dhe mu stërvit e palestra em, se është njëri që stërvitet shumë. Tek shirin. Po, e këna aftu, edhe e ka zgjedh vetë, se të me kom privat. Shë që kema me najtë edhe pak, mja testu fuqin bandomin. Urna? Edhe pësa i tash është mosh, për shkak të respektit, s'kisha preferu me mre, kështu që ma mirë pelojna më stërvit. Edhe është të supportojnë, pa ndirit juve.